mbajti me forcë në zgjedhjet që bëri, i manipuloi gjë të mënyra. Ai vet duhet ta kishte shtacionuar situatën. E kanë analizuar të tjerë më mirë se unë këtë ndoshta, më përpara. Kjo është e papranueshme që këto janë kriteret etika dhe norma demokratike. Dhe Zoti Berisha i ka humbur zgjedhjen në 2013 dhe u rikthye, Zoti. Ja, ta shpjegoj unë për edhe këtë gjë. Zoti Berisha padyshim që ka humbur, por konkuroi në mënyrë të hapur në dritën e diellit. Konkuroi hapur, unë si pas mendimit tim, nuk mendoj se Berisha kur u largua donte të rikthehej përsëri në politik. Ai u largua njëherë për gjithmonë. Ai është një provokacion që u bë Zotit Berisha. Edhe unë kështu mund të isha. Pastaj rikthimi nuk është tabu. Jo se ne më parë, edhe ne kam parë në emisione televizive, në për gazeta që kanë krijuar një tabu, mos ta ka përzej, pse humbe njëherë dhe mos e rikthesh. Unë dakord, patjetër dhe sot ai mund të bëj demarshe, mund të konkuroj të gjej mënyra, po nuk është e ndaluar, po të gjej rrugët normale për të konkuruar, jo në këtë mënyrë që zgjodhi ai. Po, zotë Kulla, me që thate dhe... Nërsa Berisha të bëjmë një ndarje, tani, mos të bëjmë një paralelizmi, nuk shkon paralelizmi. Jo, me që nëse më përmëndët dorheqen, largimin, rikthimin, kërkon Basha dhe Basha ka humbur, prandaj, humbja dhe Bashës ishin të freskëta.